Këto janë dy strukturat qarta paralele, të cilat janë produkt i pazareve të nëndeshme, dhe që janë produkt i shërbimit të verbën dhe interesave, të Edi Ramës dhe çdo kujt që me lakun fyt apo me shpresa të rreme bën patëricën e Edi Ramës, por janë kundër interesave të shqiptarve, jo vetëm kundër interesave të demokratëve, por janë kundër interesave të gjithë shqiptarve. E treta pastaj është thagma e sotme me të ashtu quturin komision të posaçëm. Dhe them fare qartë, Partia Demokratike ka qenë dhe është e para në luftën kundër influencës malinje të Rusisë dhe vendeve tjera armiqësore ndaj objektivave të NATO-s për paqe, stabilitet dhe siguri në Europë, në Ballkan dhe më gjërë. Partia Demokratike është e para, dhe unë si kryetar i saj, që kemi provuar, që është do thotë fushat dezinformimi me 50 milion mesazhe të paguara nga kush e di se kush, për të goditur personalisht kryetarin e Partisë Demokratike dhe përmes tij Partinë Demokratike në zgjedhjet e kaluara parlamentare. Partia Demokratike ka dërguar amendamente, disa për cilave janë hedhur poshtë në mënyrë flagrante pa asnjë shpjegim, për strategjinë e sigurisë kombëtare, ku ka kërkuar që strategjisë së sigurisë kombëtare t'i bashkangjitet lufta kundër korrupsionit, sepse korrupsioni është një nga rreziqet kryesore të sigurisë kombëtare për Shqipërinë, një nga pikat e dobta ku puntojnë Putini dhe aleatët e tij. Po kështu amendamentet tona për ndihmë ushtarake për Kosovën, të gjitha këto janë injoruar. Dhe pa pritur, në të njëjtën ditë, e ashtu quajtura konferencë kryetarësh miraton një të ashtu quajtur komision të posaçëm, pa dhënë asnjë shpjegim publiku çfarë është ky komision i posaçëm. Çfarë do bëj? Sepse kur vjen fjala tek lufta kundër dezinformimit, informimeve të rrema nga armiqtë dhe kundështarët e NATO-s dhe po kështu të Shqipërisë, parlamenti ka dy instrumente paraprake dhe vetë parlamenti ka detyrën të bëjë ndryshimet ligjore. Njëri instrument, siç e tha sot paradite kryetarja e Komisionit Medias dhe nën kryetarja partisë, zonja Flutur Açka, është Komisioni Medias. Instrumenti tjetër është Komisioni Sigurisë Kombëtare. Në këtë të dytin, si rregull, antare duhet të kenë certifikatën e sigurisë. Pra, roli i komisioneve parlamentare është të bëjnë inventarin e legjislacionit në raport me një problem, dhe në qoftë se ka nevojë, legjislacioni rregullohet, përmirësohet, ndryshohet, abrogohet. Ç'i nevojë ka për një komision të posaçëm? Nëse bëhet fjalë për ekzekutim, nëse bëhet fjalë për të vepruar përtej ligjit, nëse ka nevojë për përmirësimin e ligjit, ja ku është Komisioni Medias, ja ku është Komisioni Sigurisë. Komisioni Medias dhe Komisioni Sigurisë e kanë detyrë tagër që të veprojnë, qoftë në rastin e dezinformimit, qoftë në raste të tjera të sënimit sigurisë kombëtare. Përveç kësaj kemi AMN, Këshillin e Sigurisë Kombëtare, Shërbimin Informativ Shtetëror, Policinë, Prokurorinë, Drejtorinë e Parandalimit, Pastrimit Parave të Pista, Drejtorinë e Tatim Taksave. Po ndalim këtu se ka dhe instanca tjera shteti.